Shëndetësia është një nga sektorët e referencës për çdo qeveri. Në vendin tonë, megjithëse është premtuar se ky shërbim do të ofrojë falas, denoncimet dhe shqetësimet e qytetarëve janë të vazhdueshme. Të pyetur për Adrianet nëse i drejtohen spitalit publik apo atyre private për të marrë trajtimin e dur mjekësor, qytetarët dursak tregojnë se japin përparësi shërbimin shëndetësor që i ofrohet nga subjektet private, megjithëse cilësojnë më të kushtueshëm. Private, no, në ku kështu që thonë, shtetë ku ka, do lekë të, pastaj të kapi me dorë. Pra më mirë të privatë? Më mirë që ne, më mirë pas kemi lekë, që kemi ke privati, dhe një pension, jam fukat e vetëm, që të bërë? Ka më besim ke privatë, nësa ke shtetë. Po pëse? Pa e shumë se ka një grigjenë shtetë. Ku që privati, ku desoj që më të e përë. Ka më shumë shpenzime, por me sigurët. Ta thëmë drejten, nuk di më rrejton. Du me e vizitu plakën për sytë, nuk shef. Ajo ka perde. Më thanë që duen 230.000 lek me ble një lente. Në shtetë, flasë, 230.000 një lente. Edhe nuk janë shumë cilësore. Edhe doktori është po joni, nuk ka të hujtë. Kurse në privat është e qikë më shtrejtë, por është ma siguri, lentët janë ma të mira, tha, dhe ka dhe specialistat huj. Pra se përfundim më mirë në privat? Si përfundim më më duket ma mirë privat, se s'kam besim shumë kë shtetë. Po normal privati. Po pat. Po s'pat e lek, kë shteti. Ka edhe nga ta qytetarë që mendojnë se shërbimi shëndetësor publik do të ishte më efektiv nëse do të kishte koordinim, pasi situata aktuale është mbushur me problematika. Do të kenë administrim më të mirë, se më mirë në shtetë, po do të kenë skalë administrim. Se çfarë i mungon? Çfarë të gjitha i mungojnë. Për shembull? Për shembull, çit nga ilaçet, e deri te shërbimi që bëhet edhe privat edhe shtet. Po për para duhen dhën? Para, po t'i hapësh vetë ti merr, po s'e dha vetë nuk ti merr. Çu kum shëtit në fakt gjitha në nga Amerika, kënis këmlon në vend po shëtit. Po shtetit si vjen asit gjonë. Qunin e kom në Gjermoni e kom mjek, spitali sa gjysa e durë si spital shtetënor. Gjithë Gjermont më remen të aqunë i kërkojnë të ashti me shku në spitalin shtetënor. Dekord, jo në botë, në Shqipëri flasim, ku është më mirë? Shqipëri, jo, është më mirë në shtetë, po të ketë regullë në shtetë, se po shkeshë në spital, po si dhe lekë mjekut nuk të shikon me sy. E kom provu e vetë, si po ta mu të negru shtru me spital, nuk e prekë ke mjeku me dorë. Dhe sa e qua në Tiranë, u shtruë edhe vdicë, iku. Mjeku vetë në hapë këtë gjepin e përparësës infermierja ose mjekja, këtu në spitalin Durrës. Këtë në Tiranë në shtumë një spital privat, pa gujshim 400 euro në muaj, dhe sa në rojë jetë. Pra, asë njëri nga të dy? Wallahi, ja të themune se në Shqipëri nuk ka, nuk është demokraci si është në shtetet tjera. Su të thash, i kom 10 njëpa në Amerikë e shkoj për shdo vitë. Po, Amerikës e afrohemi edhe me miliona vjetë, që që në është e kotë. Sektori shëndetësor luan një rol parësor në gjithë shoqëri dhe veçanërisht në atë shqiptare me problemet të mëdha sociale dhe ekonomike. Largimi nga vendi i mjekëve dhe infermierëve dhe niveli i lartë i korrupsionit janë për qytetarët dy nga problemet më të ndjeshme në këtë sektor, ndërsa nuk mungojnë denoncimet edhe për spitalet apo klinikat private ku mjekimet e gabuara kanë marrë edhe jetë njerëzore.